Pop Rock videoklipi më i mirë duet që është bërë. Mua të gjitha këngët këtu më pëlqejnë, nuk e di, nuk kam asnjë të preferuar, domethënë se i kam të gjitha, të Pasi që ta pestë të shpallin do ta preferuar, them po unë do sa të më ka shohim pëlqyer mua. cilat ka pëlqyer ty, do të shohim një herë të shohim pesë nominimet në kategorinë e videoklipit të dueteve. Më i mirë i dueteve. Sebe po shkoni. Energy Band. Është Energy Band me as fejesa, as martesa. Urime. Faleminderit krejtëve, në radhë të parë kisha dashtë me falënderu familjen, gjithë kolegët dhe gjithë bashkëpunëtorët tonë që na kanë ndihmuar me ardhë deri këtu. Faleminderit prej publikut, faleminderit.